mision. Falem dirit shumë për kohën. Falem dirit edhe ty edhe përftesen. A, po këthejmë i prelindimit ose iniciative si u që e su vendimin e zërrejtë në gjikatën në gjikatë, lidhëm në vendimin si mu për shtratimin e rrimës. E keme vendimin e gjikatës, e kësha jo me kalume ministrin në Ministrin Hegoranin edhe deklaroj që kjo është vetëm një vendim, i cili ka suspendu për momentin, për nuk është një vendim i gjikatës, i cili je prej razësi, kur dhëtë më këtë i pare, që ka dhëtë Ti ku ka shku kjo punë? Që ka dhëtë duhet në doda? Dhëtë me dhëtë në tashë A du të, të drejtu një prapë gjikaltës më anë, më jau këtë një parë qëtetarëve, e atë dhe të jetë iniciativa e PDK-së mërëna institucionet Kosovës për i këtimin këtë këtimi një parë, për dhe se e hini në që si ide dhe si, si propozim të i. Po, e para në he, gjatë të në kohës kemi thonë që vendimi është i pa drejtë dhe i parë syshë. Uh, ende pa hyta jo pjesa ligjore, uh, so do që gjitha shenjat kanë të regu që ka dhe shumë palitëshmëri po nuk kemi desht me hy në atë piesë, sepse kam jaftu që ka qenë i pa drejtë dhe i pa rësyshëm për qytetarët e vendit tonë, sepse faktet, realiteti kanë të regu diska tjetër. Edhe ne kemi ditë gjatë tankohës, ne kemi parelemru që ka me pas një krizë, që nga shtatori i vitit kalumë, edhe qeveritarët në atë kohë kemi mledhe qeverisë të registrume, kemi ministrinë e ekonomisë e cila është deklarua aso kohë që thotë nuk ka krizë. Edhe zëreja ka thonë nuk ka me pas kriz. Po flasim për shtatorë, kur na i kemi paralemru. Edhe situata ka shku të degradu. Kosti dhe keci kanë qu mbi 20 letra. Sistemi është alarmu. Kretë këta aktorët e tregut jënë alarmu. Kanë tregu që ka probleme. Kanë tregu që ka probleme dhe pre viteve të kalume me qmimet e importit. Edhe në baza ditore ka pas probleme për shkollët gjatë importit. Kesko edhe Keku kanë importu më rena ditës njët, orën e njët, me qmime të ndryshme. Edhe kur nisën kretë qtetit e rajonit me shpal gjendin e mërgjente, halat na nuk u shpal, edhe na dha me dhe rekomandime, edhe qyshme te kalu situatën, edhe që duhet me shpal gjendin e mërgjente, edhe u shpal dikon me 28 djetor të vitit 2021, E në anën tjetër nisen me disa masa, subvencione prej një anës të tjetra, 11 milion shiveriut, 20 milion të kekut, 20 milion të ketsit, të kostit, pastaj 90 milion të, të ketsit e kështu me radhë, edhe asë njëherë nuk u morën për bazë dhe atur shqecime që, që i kishin këta aktor të tregut, të ndërmarje, që në të me brenda sektorit të tregut, që mësë me lonë që me u akumulu borgjit. Edhe kur aty akumulot borgjën, ndodhin probleme. Edhe na kemi pas kostin i ndërmarit që ka qenë për ndërmarive ma profitabile. Edhe, si me thonë, ma të shnosha për ndërmarive publike, edhe i rrdi buz kolapsit. Edhe shumë paralemrime edhe nuk ndërmarën masa, në po më shtjetet tjera që veprun. Ma ndinë ndodhen edhe shumë sende tjera paradoksale të cilat ne, me qenë se nuk me aftun këto, për me tregu që vendimi është edhe i pa edhe i parsyshëm, sepse edhe vetë kryeministri në një intervist tha 40% ka me pas import. Tash, këtë këto ishin informata kundërshtu se njona me tjetërën. Në anën tjetër, situata në teren të na njësë në reduktime. Edhe gjithë shka u mundu me u arsuetu, me u mbulu, që duhet me e subvencionu për shka këtë importit. Në regull, e morëm edhe importin, edhe për dy vitet e kalume, po dhe për këta mujtë e dimnit. Januar, shkurt, mars, prill, dhe tash jemi në majtë. Në januar pa dikun rrëth 20% kërkes për konsum. Nëse shojmë shkurtin, marcin edhe prilin, e kemi 2.56, 0.56 dhe 0.87. Ma di nëse marim për qëmë dhe vetëm një muj, marcin, të ditë ti, 20-28 marcin, është 0% kërkesa për import. Edhe tash, ne kemi përëdhumi aftushë. Edhe njerëjë, uh...